القول قول الصوارم كي تسترد المظالم حتى الأراضي نساموا رسول أهل العزاء. Vdej kurit mund të ngrihen nga varrët e tyre dhe të hecin. A mundi me imaginu? A mundi me imaginu një dekën mund me uqu prej varrit edhe me hec? Me Xhmaul Fetva, volumi 5, faqe 526, fjala Binte Misu. Mas disa vjetë, mreti, si mreti, kun mreti, ka rënë varfëni, edhe tash nuk ka mujt prej turpit, nuk ka mujt me shku, aty me atë, më thonë atë gjamin, kërën ledhët a vlaznia, nuk ka mujt me shku, pëse nuk ka pas financa, u shtërpru, vlaznia nërmën gjithmonë e kanë prit ato, se në mësume ato, vjetë për vjetë, e kanë pa që nuk është orë si munges ato. A e ka nisin vaj edhe ka lyp pjë Allah në dhim qysh me mujt me bo ka dit se vlasnia mu tashën presin. E ka marrë djallin e vetë. Djallin e vetë e ka marrë. E ka lidh, i ka thonë shoqës vetë du me marrë me shqit si robë. Kur e ka marrë me shqit si robë, rrugës, të shku rrugës me hecë, e ka po një plak. Edhe i plak i thotë, kur i nisë me shku, thotë, ju më nisë në pazar me shqit këtë sklavë. Nuk i thotë djallin e vetë, sklavë. Thot pse, thot jim i marrë dejt e varfnia dhe duna me shiti djallin. Thot mësi që e nisë këtë rrugë, të abojmë thot nga një pazar, këtu, thot shit më mu, plake, thot shit më mu robin. E merë djallin edhe të lidhin edhe ja qëtë. Tash këpikzimit kër i merë paret, men një herë me vrapim, shkon të ata vlaznia që i mledhë, së ku na që i mledhë sonte këtu. Shkon edhe i gzun edhe men një herë, ja njësë vajtimit prej momi senë, lejtë selam, por djali tash, ka rhecë e djali, a i plaki veti momi senë. Wa minha nukhrijkum taratan ukhra. طاهر. بسم الله الرحمن الرحيم منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى اسمعي وافهمي واعلمي يا أمة الله يا طاهرة هل أنت على العهد الذي فارقناك عليه هل أنت على العهد الذي فارقتنا عليه من شهادة أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله سيد النبيين وخاتم المرسلين وأن علي بن أبي طالب أمير المؤمنين وسيد الوصيين محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي اسمع افهم اسمع افهم افهم يا حاج عبد الحسن Oh
ذكرى في يا الله.